Shtu, ha? Ne ju mbrojmë nga komunistët, kurse ju indimoni, zoti Bregu. Mahodhen, zoti Questor. Për atë zot që është një mahodhen. Po ti ku i kisha syt? Ah, dërzi unë, dërzi unë. Vajti letra. Ulu? Ulu! Sa veta ishin? Dy, zoti Questor. Për ata që shkarkonin, po të pyes. Plaçin syt, ne i kam parë herë tjetër. Po shoferi? Ah, shofer ziu. La makinën në borë dhe vajti të pi. Njeri mbyllë syt. Tjetëri shkon të pi dhe komunistët shinë pas shepit. Ju i kini tërë fajt për këto që nodhin nga qërinje, bëni se hirë. Trego me holësi si ishin. Arjo. Natën e mirë. Natën e mirë, zëti inspektor. Kujdes, ky që e mirë depo. E di shashua, mos kimerak. Hajde dje ma shpejt, lviz një duart. Për pak do kishim prishur punë. E se i dil pra...